Të nderuar teleshikues të programit Pasqyra Shqiptare, ju përshëndesim. Po ju prezantoj me një të ftuar që nuk besoj se gjen në Shqipëri dhe në diaspor, që se njeh emrin e tij. Artisti i popullit Skënder Sallaku, i cili kaq e kaq herë na ka bërë për të qeshur me humorin e tij. Skënder, në emër të gjithë teleshikuesve që na ndjekin në Kanada, unë ju falenderoj që pranuat ftesën e programit Pasqyra Shqiptare. Ju uroj shëndetet gjitha të mirat. Faleminderit, faleminderit edhe për ftesën. Faleminderit që dalë dhe unë për me përshëndet shqiptarët që janë Kanada, ose në të gjithë diasporën. Unë respektin më të madhë edhe e ndjej këte se kudo që vinë nga jashtë, gjithë ti më busjeshin, më dur, më përqafojnë. E në atë më di që thonë një shpreje, me humorin të atë jemi rritë, thotë. Është vërtet. Para disa ditësh ju keni festuar 75 vjetorin e lindjes. Si u ndjet? Tash ti më, si 75 vjeçar më. Mirë, më shkoj bukur. Ishi gjithë miqë e shok, artista dhe sportista. E dashe pa dashe, një dark e shkënqyshme. Pata emocione në fillim, po ishe gëzimi më i madhë, nuk ishe ku shkonte. Se i vetëm që kishe dhe fëmijët e mi, po kishe dy besat edhe nipin. Skënder, ju nuk tërgoni fare për 75 vjeçar. Mos noshta humori ndikon në mbajtje në formë të njëriut. Tashti humori ndikon shumë, po në parantes, u kam qenë dhe sportist, kam qenë mundës, kam qenë kampion i Shqipnisë, në 59-60 dy vjetë kampion. Dhe më thonë që unë, dashe pa dashe, e ko maj vetën, ko pas përdu me cirkull, akrobat, jongler, imitus, dashe pa dashe, jeta ime ka qenë aktivitet gjithë një. Qëfar ka qenë publiku për ju? Publiku ka qenë baza kryesore andëstime shpirtore. E para, më duket, në qofë su kam këtë shtetë, së të jemi jalë, e lëviz, e ko vitë nga jo knaqësi që ka dhe në spektatori bu me durë të rëkitit e me busqeshet të tyne. Bile, shumë herë më thonë në rrugë, thë, Skënder, thë, të ke lutë file dhe rolë, po, më kujto vjetërsinë, kohënë, kurse më përqenë më temë, ko thëmë, të pa mëra me një material të rinë e stratë, në televizor e këtu të lumt i e poj që ke qenë. Kjo është knajsia. Skënder, po nga gjithë këto role që keni interpretuar, qëfar mba një mendë, kush është ngu lidur më tepër në kujtesën tuajnë? Nuk mund të kujtë gjithë role, po unë kom një gjatë bukur në cirkë, duke bo ishe një bedanë, që ose këtë kjartë, bedanën, edhe dy akrobatë këshin një platë e i bishin e saj bedanës të, kjo akrobati këtu, bitë e dalë, bitë e satë dhe bitë e ka. Kurse numëri imi ishte i tjilë. Unë përplasin këto, unë këtu do hypje të përplasin edhe unë salta e bishin në karrike dalë këtë lata golli. Po më sarohë, bëshin gjithi me lonjë, për sigurisme. A do të jatë në të bloku lonjë? Grimë skede, numri duhet bo, spektatori ishte plot sala. Edhe i themu pa lonjë, ragoj sala, së këtë së roli i tilë, pa lonjë. Dhe u bëna gati unë, hypa, pa u trema me gjithë me në. Hypa ke bedana unë këtu, e parë ishe gati, thash, i minut, thash. Zbrita posh, ke karriget e para spektatorit. Ma bëndi halal, thash, se nuk i djetë, së djëmë, nesër nuk jëmë, sala dur të kitë me të mëzë, këtë do, o numëri tjelë. Aje ka një sekret. Si që është këshu që i këtë ditë të bedana nga këto, unë do të ishe i që këtë trupit mërapa, që të bëshë sandën, e të bishë e kërringja nëllët 4 metrë kërringja nëllët. E kështë me tupë të lati kërringja. Kërkon dhe një logaritje të sakët shumë? Sakë, po si jo. Masa ishe edhe pa lonë. Unë nga emocioni, emocion popa, edhe frikën i qikë, me thonë drejten, unë vetë që të shkoj kështu, kërë përplasën ato dy, hika kështu. Fluturova dajer, i kalova dhe ato dy, ku të kapi u kapa më perde. Lujt i perdi a i qikë, shumë patën ko akrobatët mu afru më poshtë. Lujt, u ku të perdi a më pritën akrobatët mu.
Ato pende kishin da 2-3 vjetë pa pasru, ty mi malë më sketë, nuk bën vaki, kur hapë ty mi këshu, shofu, sala e shëngritë në komë, ua, ua, tu do të kitë, e bërti që biz, salutova i heru, salutova dy herë, më se shkova tash, falë një minutër, nuk ka pende tjetër kur të kapë mi malë, përdi nuk hybi. Bërshë. Skënder, keni lëviz shumë, keni shëtit shumë në për Shqipëri, besoj se nuk ka qytet dhe fshat të Shqipërisë që nuk e keni shkelur me këmbëtuaj. Nga Kondispoli Verbash, ne për që me strat e kufinit, i bëshim turnet në për postat e kufinit, në kamë, gjithë. Ishi dy bushka që i gartëkëshim materialet e platë, e ne në kamë nga posta në post. Pastaj, përveç kësaj, ifshim çfarë dhe për qytetin. Për shembull, nëse ne shkëshim postat e kufirit të Shkodrës që bie veri u dal. Ne pastaj mbarojshim atë vazhdim çfarë për qytetin. Kjo ndodhte edhe në Kukës, kjo ndodhte edhe në Peshkopi që ifshim atje edhe në qytet. Kjo ndodhte edhe në Gjirokastër, kjo ndodhte edhe në Sarë, në gjithë Shqiptinë. Dhe me gjithë ishe lodhje shumë e madhe, ishe knaqësia e ime personale dhe e gjithë trupës. Pasaj, kur edhe me strane thash të Tiranës 56, aty pata regjizorin e parkon pas Mjellaq Luarasin. Ka punu shumë me mu, su kom pas i defekt. Ngutem në të folur edhe më humshin i cik batutat. Ishi në të ru ky kërkesa profesionale të Mjellaqit të lexoja gazetën për ditë. Nga më mjesë për mjesë u lexoja gazetën. Më tha mu i ditë, i hanë fjalet. E dipë se hajë, thash, kom dalë pa mjesë, thash. Pra, ljeri tha këto në. E do tëjmë që a i ka pëndu mirë. Ko pëndu dhe me piromanin. Natyr karakter të këtë tjetër, atë dinamizmën e ti, atë forë shkantësin e ti, edhe atë lirin që tip të në skenë, kompëndu me tre më të mëllën që ka pas kombi jo, kujtim s'pa i vëgnin që nuk e harroj, jo vetëm që ishe regjizor shumë i mirë, e pëllën të mirë, po ishe edhe njeri i shkëllqyshëm. To ishin tre të paret, pasë kompëndu me Gjergj Vlashi, kompëndu më vëgnë me Bujar Kapengjion, kompëndu edhe me Selman Vaqarën që ka qenë dhe a i kompëndu. Më sarron se ne i pëshim 26 shfaqje në muj. Nuk ishte trup që tip të 26 shfaqje. Nga gjithë rrethët, nuk ishte. Ne kishim 180 shfaqje në skenë edhe 60 shfaqje për fshatën katunet e Tiranës. Ku mendoni se qëndron sekreti juaj që e keni bërë për vete publikun? Çfarë keni të veçantë, Skënder? E veçantë i me them unë për vete. Në fakt të më falë se të ndërpreva, mirë është pyesja të tjerë, po me që bisedën po e zhvillojmë këshu bashkë, pa modesti, Skënder. Unë e kam një fjetët, për që me kam pas një shkrimtar aty, Besim Lëvoja, ka qenë autori shumë materialeve, e që ka shkrujt prefektin. A i dhe të qostë të dëllushi fshatar të rëndet, shkon pazar të rritit, shifja dhe ato të kanar që peshojnë, shifja si i bini që kanarit që të, pra dajta, shif pos kape këto detaje, këto gjona, më nërë se si kruhet, si e nëmerë të fiton lekun, nuk e pas gjona, është nëryshe, të morë është lezojsh tekstin, e të kryo është personajin, personajin kryot nga jeta, duke morë nga këto, qytetare, këto fshatar, ti thë pra nda një rolit mirë. Qofse do ta nisnit nga e para profesionin tuaj, cilin profesion do të zgjidhnit? Tash i them, unë nuk e ndaj se unë kam punu shumë me cirkun edhe me sanë. Me humori nuk vezja, me estradën. Bile kam një dhimje për estradën, që e kanë mbyllë estradën e Tiranës. Kjo është një fatkeqësi e madhe që të mbyllet estradën e Tiranës. Ka estradë Peshkopia, ka estradë Lezhë, ka e stratë Kuksi, ka e stratë Elbasoni, ka Durësi, ka Shkundra, Korqën, një dhe stratë, kurse e stratë atërë, vitëm këte e kom peksë në zemrë, që u bëllë e stratë atiranës. Pse me ndoni se është në bëllë kjo e stratë? Këto e bëllë nuk du të hynë politikë, pra dhe nuk hy asë me emna, asë me një, aty dëshë me bëndë dërtime. Të godina? Ke godina e stratës. Masaj erdi një moment që
estradën e burën të zotë, kurse si regull, që trup pjesë artistike dhe tesat, ato kompesohet. Ato ja dhe natita, ja dhe me qarata, shti, edhe u shuën sa dhe tira. Nuk në thatë diçka për familjen të uvej? A, ta shi mirë bëllë që më pyte dhe për familjen se i gjenë hatri dhe atyne. Unë kam gru Vitore Salaku, Vitore Rashe, Vitore Salaku. Oshë bë mjeshtre e madhe, oshë artiste meritume, oshë akrobatja njëshim Shqipni, edhe kërë ka të kina qenë kin, aja është vlerësu. Po, kam një gjo pozitive të ka jo. Gjdo material që u kom lujtë më skenë, u në fillim, ja lëdoja asaj, ja interpretoja asaj. Aja i ipte, si them, atë vulljen e parë për suksesin tim. Edhe nuk ka dalë keqë, mirë. Skënder, po edhe ta shif vazhdimisht ju shohim me Vitorën. Vërtet jeni një çifti për kryer, jeni shembull për të gjithë artistët e tjerë. Ja, të gëni shprej, u kom një shprej e timet, u shkë shumë mirë me gru kur ka njerës, kur s'ka njerës, si zimin e. Po fëmijët, merë në njeri me humor? Jo, asë djali. Djali më fillim ishte i prej për të bo akrobatë. Fatosi, është mësus fizkulture. Edhe kishe pasion futbolet. Lujti pak me Tiranën, pas e u lidhë vetëm ke zanate i vetë. Kurse vajza, baroj së rëgjografi, po e ndimun gjute huja, edhe sot është pun Denisa që vëtë vajza në bankën botore. Me gjithë këtë pun që keni bërë, qëfar keni fituar? Ka fitu këte që mu, popullin më do dhe më respekto. Kjo është gjojë me madhe. Po të gëtë një shka, ishim në Amerikë, më falë që më dalë, jashtë teme. Ato para ca vjetësh kanë pas një televizor për di djele, televizori Victoria. Edhe i pëshin një orë program vetë për shqiptarët. A i regjizori, Agime, kishte e një shë Kosovarë. Më tha, ka më si të bëjmë një shka bashkë, tha. Sot është festa e grave këtu, tha. Du që të bësh ti dhe i numër e jo, po si jo, po ta bim direkta me gjithë salën, dole, unë të regova 4-5 jona kështu, ca anekdota, ca historinat mijat, tu ndurë të rokit ato gratë, ato knakin ato, bëj një pytje, tha i Gimi, se drejtojt a i programin. Ti ke ishli vista gjithë veret e botës, shumë veret botës, tha. Ku ki qef ti jetoj, shta ti? Ku ke qefta? A i kështë me njëmës në themu në Vjork. I thashtë, e di ku kom qefti të Tiranë. Aty e kom shpirtin, aty e kom zemën, aty e kom spektatorin tim, u kom spektatorin gjitha ne, ku shkojnë, thashtë. Paj, ma qytet nuk veja s'gjo, se e më dhe Tiranë në Safi, një të lidhën a këto. Mëse spektatorin shqiptarë më ka dashkë, më ka respektu, nuk më bënë vaki. I jëmë borgjëli, bine spektatorin shqiptarë. Se duhet t'i pëshë më shumë. Ja, tha njëri, tha, i ke dhonë një s'ka. Prapë se prapë, pra ato që të duhet, njëri ju duhet t'japi. Pa dyshim që të gjitha ta që në ndjekin tani, kërkojnë të komunikosh direkt me ta dhe një mesaj nga Ana e Skënder Salaku, nga artisti i popullit, nga mjeshtër i mali humorit, qëfar do t'i thonit atyre? Unë do t'i rojë e erë shnet të gjithë, familjarishtë. Edhe punë të barë, ku do që tjetë. Edhe di që e ndinë gjithni mungesën e Shqipërisë. E ndinë edhe mungesën e humorit tonë këtu. Jënë njësë mirë, jënë punëtorë, a i që punëtorë nuk humë asë një herë.